Vlera e premtimit varet nga dëgjoni, nga premtuesi. Shumë njerëz mund t'ju bëjnë premtime. Perëndia mund t'ju bëjë një premtim dhe ju kurrë s'duhet të shqetësoni, nëse ai do ta mbajë atë apo jo, kështu kur ai thotë. Unë do të edukoj ty. Atëherë kush po e bën këtë deklaratë? Perëndia i plotfuqishëm. Vlera e çdo premtimi varet nga karakteri i atij që premton. Sot në programin Prekja, Dr. Charles Stanley fillon seritë e tij të reja me titull Hapa në udhëheqjen e Perëndis. Mesazhi i sotëm: të udhëhiqesh nga Perëndia. Kur po përpiqeni të merrni një vendim në jetë dhe ndjeni sikur ju duhen udhëzime, keni bërë çdo gjë që dini të bëni dhe keni gjetur shumë informacione. Keni nevojë për ndihmë. Dhe kur kjo është e vërtet, ku drejtoheni? Mirë, po i bëj një pyetje. Kur fëmijët tuaj kërkojnë udhëzime apo niprit tuaj, ku drejtohen? A drejtohen tek ju? Nëse s'mund të drejtohen tek ju, ku mund të drejtohen sepse dëgjoni? Nëse s'mund të shkoni tek personi i duhur, zakonisht do të shkoni tek personi gabuar. Dhe kështu, të gjesh udhëzim të vërtet është shumë, shumë e rëndësishme. Jetojmë në një botë që krijon çdo lloj problemi, çdo lloj situate dhe rrethanash dhe askush nuk është një ishull brenda vetes së tij apo të saj. Të gjithë duam dikë me të cilin të flasim, të na dëgjojë, të hapim zemrën tonë, apo të ndajmë atë që Perëndia ka bërë në jetën tonë. Kështu, kur unë mendoj për këtë dhe mendoj për gjithë shkrimet që më vijnë ndër mend, ajo me të cilën dua të përballem në këtë takim është e qartë si kristal. Ka të bëjë me të qenit të udhëhequr nga Perëndia.
si udhëhiqem unë nga Perëndia dhe ky është titulli i mesazhit, të udhëhiqesh nga Perëndia. Nëse nuk udhëhiqem prej ti, kush do të më drejtoj mua? Që të gjithë kanë nevojë për udhëzime në një pikë të jetës. Kështu, le të lexojmë Psalmin 32. Dhe dua të filloj të lexoj nga vargu 7, që nuk ka të bëjë me këtë temë, por është fjalë inkurajimi pastaj të lexoj deri në vargun 11 të Psalmit 32. Dhe kështu Davidi fillon të thotë në vargun 7. Këtu ai është duke folur për Perëndin, ti je vendi im i strehimit. Pra po thotë kam një vend ku të shkoj kur kam nevojë për ty. Ti do të më ruash mua nga fatkeqësia. Ti do të më rrethosh mua me këngë çlirimi. Unë do të edukoj ty dhe do të të mësoj ty rrugën në për të cilën duhet të ecësh. Unë do të këshilloj dhe do të mbaj syrin tim mbi ty. Mos u bëni si kali dhe si mushka që nuk kanë mend. Goja e të cilve duhet të mbahet me fre dhe me kapistër. Për ndryshe, ata nuk afrohen të kjo. Të shumë të janë dhembjet e të pabesit. Por ai që ka besim të këzodit, do të rrëthohet nga mirësia e ti. Gëzoni të këzodit dhe nga zëloni, o njerës të drejt, lëshoni brit ma gëzimi, ju të gjithë, o njerës me zemër të drejt. Pra, para se gjithash, ajo që dua të shojmë këtu është një premtim. Është një premtim nga Zoti plot fuqishëm. Dëgjoni se çfarë thotë. Unë do të edukoj dhe do të mësoj rrugën në për të cilën duhet të ecësh. Pra, gjë e parë që dua të vini re këtu është burimi i këtij premtimi. Kush është unë? Unë është Zoti. Zoti po thotë, në gjithë diturinë e tij, në gjithë fuqinë e tij, në gjithçka që është, ai thot, unë, Jehova Perëndi, krijues i fundeve të tokës, unë do të edukoj ty. Jo ndoshta, jo unë mund, jo do të doja, por do të. Ky është zotim nga Perëndia i plot fuqishëm, për të na dhënë udhëzime në jetë. Unë do të edukoj ty, thot ai. Tani, mendoni për këtë, kur Zoti thot kështu, kujtoni këtë, Perëndia nuk bën gabime. Ai nuk bën gabime dhe ai di çdo gjë. Ai e di fillimin, ai di pse ju jeni aty ku jeni, ai di gjithçka mbi vendimet, ai e di cili do të jetë rezultati përfundimtar nëse ju i bindeni apo nuk i bindeni atij. Kështu këtu po flasim për Zotin që ju dhe unë adhurojmë. Ja çfarë thot ai, është një mesazh personal për çdo ndjekës të Jezusit. Për çdo person që beson atë. Unë, dëgjoni, ai thot, unë do të edukoj ty. Do të mësoj rrugën në për të cilën duhet të ecësh. Unë do të këshilloj ty dhe do të mbaj syrin tim mbi ty. Tani dëgjoni. Apo dëgjoni, thoni amen. Vlera e premtimit varet nga, dëgjoni, nga premtuesi. Shumë njerëz mund t'ju bëjnë premtime. Perëndia mund t'ju bëjë një premtim dhe ju kurs duhet të shqetësoni, nëse ai do ta mbajë atë apo jo. Kështu kur ai thot, unë do të edukoj ty. Atëhere, kush po e bën këtë deklarat? Perëndia i plot fuqishëm. Vlera e çdo premtimi varet nga karakteri i ati që premton. Kështu kur ju dhe unë i premtojmë diçka dikujt, fakti nëse e mbajmë apo jo, tregon se kush jemi ne. Nëse jemi të vërtet në fjallën ton dhe të sinqert për të që jemi, kur bëjmë një premtim, e mbajmë atë. Ja një premtim hyjnor. Ja një premtim i përjetshëm nga Zoti i plot fuqishëm për fëmijët e ti. Unë do të edukoj ty dhe do të mësoj rrugën në për të cilën duhet të ecësh. Tani, vini re me vëmendje sa përfshirë se është kjo. Dhe unë mendoj sot rreth studentëve në shkolla që po marrin çdo lloj vendimi të çmendur jo të urtë për shkak të ndikimit dhe të influencës. Ja një pasazh nga shkrimet dhe do të doja t'i thosha çdo studenti para se të shkojë në kolegj. Ta mësoj përmendësh këtë varg. Perëndia thotë, unë do të edukoj, do të mësoj rrugën në për të cilën duhet të ecësh. Kështu dëgjojni këtë. Nëse Zoti po na edukon ne me të vërtetën, ne do të jemi të aftë të dallojmë të vërtetën nga gabimi. Nëse dëgjojmë vetëm zërat e kësaj bote, ne do të dëgjojmë shumë gabime dhe sigurisht gjërat nuk do të na çojnë në drejtimin e duhur. Pra, mendoni se sa përfshirës është ky. Ai thot pikë së pari, unë do të edukoj ty. Unë do të jap një uri, unë do të jap një kuptim, thot ai, unë do të jap një sens drejtimi. Do të jem shumë specifik për këtë. Ai thot do t'ju them ç'të bëni më pas dhe çfarë duhet të shmangni.
Unë do t'ju edukoj juve. Unë do t'a bëj shumë specifik. S'do t'a bëj të përgjithshëm edukimin. Mirë, duhet të bëni këtë dhe atë. Dhe Perëndia ju njeh përsosmërisht. Di saktësisht se çfarë jeni të aftë të bëni. Dhe cilat janë tundimet tuaja? Cilat janë përgjegjësitë tuaja? Cili është plani dhe qëllimi i ti për jetën tuaj? Ai thot, unë do të edukoj ty. Pastaj ai thot, jo vetëm do t'ju edukoj, por thot, gjithashtu do të të mësoj. Unë do t'ju jap juve shumë njohuri. Kur ju të hapni fjalën e Perëndis, unë do t'ju jap një kuptim mbi domethënien e saj. S'ka përse të lexoni fjalën e Perëndis dhe të mendoni ç'do të thotë kjo. E dini sot kemi versione nga më të ndryshmet. Kemi mbretin Jakob të ri, standardin e ri amerikan, Niv, Nuv, Nov, pra kemi variante të ndryshme. Dhe problemi nuk është të qenit në gjendje për të kuptuar, problemi është leximi i saj. Ju mund të ktheheni tek mbreti Jakob. Shumica prej nesh janë rritur me versionin e mbretit Jakob. Dhe versionet e tjera e kanë bërë atë më të lehtë në një farë mënyre, por ndonjëherë kjo s'është gjithmonë e urtë, sepse çfarë? Nëse është vërtet e thjeshtë, mund ta lexoj më një herë. Nëse më duhet të ndalem e të mendoj për të dhe të themeloj mbi të, është më mirë versioni i parë, sepse unë do ta kuptoj më mirë nëse më duhet të ndalem e të mendoj. Ai thot, unë do të edukoj ty, dhe ai thot, unë do të mësoj ty. Kështu, ajo që ai po thotë është unë do t'ju mësoj se si ta zbatoni këtë në jetën tuaj. Të kesh informacion është diçka, por është diçka tjetër të dish se si ta zbatosh në jetën tënde në një situatë të caktuar. Dhe kur vjen puna për të pasur dikë që të jep udhëzime në jetë, duhet të bëhen shumë pyetje para se të zgjedhësh atë person. Dhe kështu ai thotë, unë do të mësoj ty. Me fjalë të tjera, unë do të jap ty njohuri, unë do të të jap ty të kuptosh se cila është gjëja e drejtë për të bërë. Ai thot, do të edukoj ty dhe do të mësoj ty rrugën për të cilën duhet ecësh. Jo shumë rrugë, por të gjitha rrugët ku mund të ecësh, gjithë vendimet që ti mund të marrësh, gjithë drejtimet që ti mund të zgjedhësh. Unë do të mësoj rrugën që çfarë dëgjoni, ai thot, rrugën për të cilën duhet ecësh. Jo mund të bësh, shkosh, ndoshta shkosh, unë do të mësoj ty rrugën për të cilën duhet ecësh. Dhe shumë vendime janë kritike në këtë ditë dhe kohë. Dhe ndonjëherë është pak e vështirë, ju thoni e po s'është e drejtë apo e gabuar, por çfarë është e urtë për të bërë? Ai thotë, unë do t'ju mësoj juve të dalloni urtësinë. Unë do t'ju mësoj se si të merrni vendime të urta. Unë do t'ju edukoj juve, unë do t'ju mësoj juve, thotë ai. Dhe pastaj sigurisht, ai thotë, unë do të këshilloj ty dhe do ta mbaj syrin tim mbi ty. Unë thotë ai, do t'ju këshilloj juve. Do t'ju këshilloj dhe do të mbaj syrin tim mbi ju. Dy gjëra këtu. Pikë së pari, ai thotë do të këshilloj ty. Kjo më thot mua diçka rreth afërsisë së Perëndis. Unë nuk do t'ju jap juve vetëm udhëzime këtu, dhe jo thjesht do t'ju përgjigjem lutjeve, por unë do t'ju këshilloj juve. Këshill do të thotë se do të kemi një marrëdhënie. Këshill do të thotë se ai di të shkuarën të tashmen dhe të ardhmen. Këshill do të thotë mbi bazë të urtësisë së tij dhe të njohurisë së tij, mbi bazë të dashurisë së tij, mbi bazë të vullnetit të tij të paraplanifikuar për jetën tonë. Ai do të na këshilloj neve. Pra, nuk ka përse të shqetësohemi për atë që do të na ndodh apo nuk do të na ndodh ne, nëse fryma e Perëndis po na këshillon ne. Dhe kështu dëgjoni çfarë thot ai. Jo vetëm që do të na këshilloj, por ai thot, unë do të këshilloj ty dhe do ta mbaj syrin tim mbi ty. Do thot se ju dhe unë ecim nën çadrën e syrit që sheh gjithçka të njëjtit të dashur që dëshiron dhe është i përkushtuar të na jap neve udhëzime dhe këshilla për jetën tonë. Dhe kështu është marrëzi. Është marrëzi të marrim vendime e të harrojmë atë. Është marrëzi të marrim vendime mbi njohurinë tonë, mbi urtësinë tonë dhe kuptimin tonë, sepse ne nuk mund ta dimë të ardhmen. Dhe mendonin për këtë siguri të mahnitshme. Ai që na jep neve udhëzime, di të ardhmen tonë deri në ditën kur do të kemi frymëmarrjen e fundit. Dhe udhëzimet e tij bazohen mbi dashuri dhe urtësi. Ai gjithmonë do më të mirën për ne. Ai na do aq sa të vdes për ne dhe ai thot, unë do të këshilloj ty dhe do ta mbaj syrin tim mbi ty. Ai di të gjitha rrethanat tona. Ai di atë që unë dhe ju nuk mund të dim. Ky është një pasazh i mrekullueshëm i shkrimeve. Ai thot, unë do të mësoj ty dhe të edukoj ty. Pastaj thot, do të këshilloj dhe do ta mbaj syrin tim mbi ty. Pastaj na jep një paralajmërim, dëgjoni këtë.
mos u bëni si kali dhe si mushka që nuk kanë mend, do thot se kafshët nuk kanë asnjë sens moral. I vetmi sens që kanë, është se kush komandon. Goja e të cilve duhet të mbahet me frejë dhe me kapistër. Për ndryshe ato nuk të afrohen. Tani unë kam kaleruar mjaft kuaj, duke fotografuar në përmale, ajsa të di se kjo që ai po thotë është e vërtet. Më kujtohet se në një nga udhëtimit e para që bëra, se detyroja do të kalin të bënte asgjë. Vërtet ishte kal shumë kokfort. Unë e godisja, por kjo nuk ndryshonte asgjë. Unë i flisja, ai më shpërfillte plotësisht. Miku i im tha, përse nuk i ndërrojmë kuajt? Miku im hipi në atë kal, dhe kali eci sikur ta njihte atë prej vitesh. Ai dinte si të merrej me atë kal, dhe unë mësova se pas një periudhe të shkurtër, mund t'ju tregoja për personin që e kaloroi atë kal një javë më parë. Sepse ajo që ai bëri kur hipa unë, ishte ajo që ai person e lejoi të bënte. Personi fundit që e kaloroi atë. Dhe nëse ju e lejoni atë të bëjë çdo gjë që dëshiron vetë, atëherë, kur të hipni mbi të, ai do të bëjë çdo gjë që ka qenë duke bërë. Pra, nëse nuk e mbani nga pak nën kontroll, nëse nuk e keni nën kontroll, ai është nën kontroll. Dëgjoni se çfarë thot ai. Ai thot: "Mos u bëni si kali dhe si mushka, kokfort." Me fjalë të tjera, ju duhet ta kontrolloni atë ose ai do t'ju kontrollojë juve. Goja e të cilve duhet të mbahet me fre dhe me kapistër, për ndryshe ata nuk ju afrohen juve. Kështu është. Të shumta janë dhëmbjet e të pabesit. Në këtë mënyrë ai po thot: "Ju nuk e dëgjoni Zotin? Jeni kokfort? Doni që të bëhet patjetër ashtu siç doni ju?" Ai thot: "Të shumta janë dhëmbjet e të pabesit." Dhe ajo që ai po thot është kjo. Këto dëgjojni. Këto janë pasojat për ata që kurrë nuk e dëgjojnë Perëndin. Dhe ja fjalët që ai përdor këtu. Të shumta janë dhëmbjet e të pabesit. Dhe po referohet njerëzve që nuk duan ta dëgjojnë Perëndin. Ai po thot të shumta janë dhëmbjet e të pabesit. Dhe ai thot të shumta janë dhëmbjet sepse do të ketë e do të vijë çdo lloj shqetësimi kur ju shpërfillni këshillën e Perëndis, kur shpërfillni mësimin e tij, edukimin dhe udhëzimet e tij. Pastaj futeni në situata nga më të ndryshme sepse dëgjoni, nëse e shpërfillni një herë Zotin ka të ngjarë që ta bëni përsëri. Dhe ta dini se ka shumë njerëz që bëjnë një jetë, dëgjoni këtë, të rebeluar ndaj Perëndis. Ata nuk do ta pohonin kurrë këtë gjë. Thjesht do të thoshin, e po unë do të marrë vendimet e mia dhe nuk kam pse të varem nga Perëndia apo dikush tjetër. Dhe e dini ç'po bëjnë, ata po marrin vendime të gabuara. Ata mund të bëjnë shumë para dhe mund të bëjnë shumë miq. Por ai thotë, të shumta janë dhëmbjet e të pabesit. Ata që jetojnë në rebelim ndaj udhëheqjes dhe udhëzimeve dhe këshillës së Perëndisë së plotfuqishëm. Dhe ndonjëherë pasojat janë shumë brutale, sepse ju mendoni se jeni më të zgjuar se Perëndia. Dhe Zoti përpiqet t'i bëjë gjërat sa më të thjeshta që të jetë mundur, besoj unë. Dhe përsëri ka disa vendime që janë të vështira. Vetëm nëse dëgjoni këtë, ai thot: "Unë që është Zoti i gjithditur që ju njeh përsosmërisht. Unë do të mësoj ty, unë do të edukoj ty, unë do të udhëzoj ty, unë do të mbuloj ty, unë do të këshilloj ty me urtësi." Njeriu që do ta refuzojë këtë gjë është i marr. Mos mendoni se ju jeni aq të zgjuar sa të merrni vendime të urta në një botë që nuk është e urtë, që është jo e perëndishme dhe plot me frikë zemërim dhe me gjithçka tjetër. Ai thotë, të shumta janë dhëmbjet e të pabesit. Ky është fryti i rebelimit. Dhe pastaj vini re se çfarë thotë. Shikoni çfarë kontrasti. Të shumta janë dhëmbjet e pabesit, por ai që ka besim tek Zoti do të rrethohet, dëgjojeni këtë, nga mirësia e ti. Gëzohuni tek Zoti dhe nga zëlloni o njerëz të drejtë, lëshoni britma gëzimi, ju të gjithë njerëz me zemër të drejtë. Ai thotë ja ndryshimi. Ju ndiqni udhëzimet e mia? Dhe pastaj ai thotë: "Mirësia e ëmbël." Dhe nuk tha më pëlqen kjo. Ai nuk tha do të vi tek ju. Perëndia tha do të rrethohet nga çfarë? Nga mirësia e ti, nga do që ju të ktheheni, do të shihni provën e mirësisë dhe mirëdashjes së Perëndis. Ju thoni, ti nuk e di çfarë kam kaluar. Çfarë keni kaluar ju pa Perëndin? Kështu,
Perëndia ai nuk thot se nuk do të keni asnjë problem dhimbje dhe barr, sepse problemet dhe dhimbjet dhe barrat janë ato që na rrisin neve. Na mësojnë t'i besojmë atij. Bëjnë ndryshime në jetën tonë që nuk na pëlqejnë për momentin, por më vonë ndodh diçka për të cilën jemi mirënjohës. Ai thot, do të rrethohet nga mirësia e Perëndisë. Pra që do të thot se do të na mbrojnë nga çdo anë. Mirësia e Perëndisë do të na mbrojnë nga çdo anë. Mund të bijem ndonjëherë të mos i bindemi Zotit, por i kërkojmë atij të na falë, pendohemi për mëkatin, dhe ai thot se udhëzimet dhe udhëheqja e tij dhe këshilla e tij nuk ndalin, thjesht sepse ne rrezojmë diku dhe marrim vendime të gabuara. Sa herë që ne jemi të gatshëm të rrëfejm gabimin ton, dështimin ton, apo nuk kërkuam udhëzim të Perëndishëm apo dëgjuam të gabuarin, ai është i gatshëm të na falë dhe të na mbajë në lëvizje. Kjo është mirësia e tij. Ai thotë se do të rrethohet nga mirësia e Perëndisë. Dhe kështu çfarë bën? Çfarë është mirësia e Perëndisë? Ai thotë ja se çfarë ndodh. Pastaj ju gëzoheni tek Zoti dhe ngazëlloni o njerëz të drejtë. Lëshoni britma gëzimi ju të gjithë o njerëz me zemër të drejtë. Pra, ka shumë kënaqësi, ka shumë gëzim, ka një ndjesi sigurie, ka një ndjesi kënaqësie dhe ka paqe. Me fjalë të tjera, kur ne kalojmë situata shumë të vështira, nëse ne po ndjekim udhëzimet e tij, udhëheqjen e tij dhe këshillën e tij, ne do t'i kalojmë ato, do t'i kapërcejmë ato dhe Perëndia do t'na bekojë në këtë proces. Ky është një pasazh i mrekullueshëm në shkrime. Dhe unë do të thosha se nëse ju do t'i jepni një studenti apo nipi tuaj kushdo që të jetë, një pasazh që ta marri me vete, ky do të ishte i duhuri. Unë do të edukoj ty, unë do të mësoj ty, dhe unë do të udhëzoj ty. Unë do të këshilloj dhe do të mbaj syrin mbi ty. Po ju bëj një pyetje, kush nuk ka nevojë për këtë gjë? Të gjithë ne kemi nevojë, na nevojitet deri në ditën e fundit të jetës. Çpremtimi mrekullueshëm i Zotit të plot fuqishëm. Tragjedia është se shumë njerëz se kanë lexuar kurrë. Shumë njerëz nuk e njohin dhe shumë njerëz se besojnë. Ata thonë, s'më duhet ajo Bibël e vjetër. O, po, ty të duhet. Sepse, dëgjoni, arsyeja pse ju duhet Bibla është sepse ju duhet Perëndia. Mendoni se s'ju duhet. Kur keni rënë, e keni dhimbje, kur gjërat duken si të pashpresa, ndoshta s'do të esni më, s'do të shihni, s'do të dëgjoni më çfarë do që të jetë, ju keni nevojë për ta. Por edhe kur keni shëndet të mirë, ju do të keni nevojë për ta. Ky është Perëndia i mrekullueshëm i dashur, i cili ju ka bërë një premtim. Nëse ju më dëgjoni mua dhe më bindeni mua, unë do t'ju udhëzoj juve, unë do t'ju mësoj ato që duhet të dini, dhe unë do t'ju udhëheq juve 24 orë në ditë, 7 ditë të javës, deri në çastin e fundit të jetës suaj. Kë po dëgjoni ju? Çfarë po ndiqni ju? Ku do t'ju drejtoj kjo gjë? A do t'ju bëj të jeni të rrethuar nga mirësia e Perëndisë? Apo do t'ju çoj juve drejt shumë vuajtjesh? Nëse nuk e keni pranuar Jezus Krishtin si shpëtimtarin tuaj, atëherë shumë vuajtje keni përpara jush. Nëse keni pranuar Jezus Krishtin si shpëtimtarin tuaj dhe po përpiqeni të bëni një jetë të perëndishme, dhe po e dëgjoni atë, gëzim dhe lumturi dhe paqe edhe në mes të vështirësive dhe vuajtjeve, do të jeni të vetëdijshëm për praninë dhe prezencën e tij. Dhe kjo është lutja ime për ju. Nëse se keni pranuar Jezusin si shpëtimtarin tuaj, është vendimi më i rëndësishëm që do të merrni ndonjëherë. Dhe të gjithë ne që jemi ndjekësit e tij e dimë se është vendimi më i rëndësishëm që kemi marrë ndonjëherë. Në një nga këto ditë do të vdisni. Dhe pastaj, ju e dini se vdekja po afrohet dhe mund të kërkoni çdo që dëshironi. Por ka vetëm një person që ju duhet të kërkoni. Është vetëm një person që ka në kontroll ato çaste të fundit. Është vetëm një person që mund t'ju marrë nga kjo tokë për në qiell. Dhe ky është Jezus Krishti. Mund të mos i besoni këto që dëgjoni.
por po ju bëj një pyetje. Nëse jo Jezusi, kush? Kush tjetër, jo vetëm e ka premtuar këtë, por edhe e ka mbështetur me vdekjen e tij në kryq. Kushdo qofsh ti, të paktën mendoje mirë. T'ia dorëzosh jetën tënde Jezus Krishtit dhe shiko çdo të bëj ai në jetën tënde. Kujtoni, ju keni dy zgjedhje: rrugën e duhur dhe rrugën e vuajtjeve të shumta. Por nëse jeni të urt, merrni rrugën e duhur. Dhe o Atë, ne të jemi shumë mirënjohës, që ti na donë aq shumë sa të falësh mëkatet tona. Kur ne pengohemi e bijem, ti vazhdon të na falësh. Kur ne kërkojmë për udhëzime, udhëheqje hyjnore ti na jep. Kur qëndrojmë në udhëkryq dhe themi Zot, cilën rrugë, ti na tregon atë të drejtën. Unë lutem që fryma jote ta marrë këtë mesazh dhe ta çojë kaq thellë në zemrën e çdo njeriu që po dëgjon. Ai do të luftojë me të vërtetën, derisa të futet në grupin e atyre njerëzve që po edukohen, mësohen dhe këshillohen nga Zoti Jezus Krisht, në emër të të cilit ne lutemi. Amen.